Spitali të rajonal i Sagrezda në Gjakov ju shtua dhe parkingu me parkun e gjelbruar për rreth. Përpos automjeteve që kanë hapësirë shfrytëzimi, është parapar edhe për atërim të helikopterëve në rastet emergjente. I pranishëm ishte edhe sekretari i përhershëm i Ministrisë së Shëndetësisë, Gani Shabani, i cili theksoi se projektet për spitalin e Gjakovës nuk përfundojnë me kaq. Mundson do thotë automjetet të kenë hapësirë prej 3000 metra këtu me rreth 100 automjete dhe do të zbrazën do thotë rrugët emergjente, gjitha pjesët tjera do të lirohen për raste emergjente, për pacientët, për cilësat e tyre do të ndihmojnë shumë në atë aspekt. Edhe pse buxheti është i pamjaftueshëm, e dim gjithë e Ministrisë së Shëndetësisë, po kemi projekte edhe për Spitalin Rajonal Gjakovës. Drejtori i spitalit Haxhi Kamberi falenderoi ministrinë për përkrahjen e dhënë në realizimin e këtij projekti. Ky është një përkushtim i të gjithëve që shëndetësia të jetë më mirë dhe gjithashtu edhe pacientët kenë të marrin shërbime më të mira, më kualitative shëndetësore në institucione shëndetësore dhe të ketë do të thotë një trajtim adekuat ashtu siç e meriton shëndetësia. Ky parking bashkë me parkun përfshin hapësirën prej 2800 m2 dhe me një kosto në vlerë prej 40.000 euro. Ndërsa për punimet është përkujdesur kompania Janukshini Gardenbaum nga Gjakova.